trupi atë hokë për mediat shqyrton raportin agjensisë të medjave për raportimi gjatë 10 djetë ditë që të partë periudës para zjedore. Dhe nuk është zyrtarizuar ras një vendim për dënimin e ndonjërës prej 18 medjave, që janë në monitorim por si pas sandarve. Rezultatet në përgjisi janë pozitive. Me gjitha të ata njoftojnë se ka edhe media që gjatë raportimit të tyre kam bërë disa shkelje. Në ras është një medje caktuar ka bërë vetëm një shkelje, do të mjaftoj vetëm tërheqje vërejtjes. Propozimet e trupit atë hok për sankcionimin e medjave kaloj në gjikatën administrative dhe njëta duhet i miratoj.